On this day. 1866 lindi Andon Zako Çajupi, atdhetar, shkrimtar i madh i rilindjes sonë kombëtare. 1922 lindi aktori i famshëm Christopher Lee, u bë i njohur me rolin e Count Dooku tek Star Wars dhe Saruman tek Lord of the Rings. 1971 lindi aktori Paul Bettany, britaniku ka interpretuar te Kodi i Da Vincit, Iron Man, Avengers e të tjerë. 1975, sot është edhe ditëlindja e Jamie Oliver, shefi britanik i kuzhinës, i njohur ndryshe si Naked Chef. 1982, viti i lindjes së mundëses së famshme të WWE, Natalie Neidhart. 1999, sot është ditëlindja e Lily Rose Depp. Aktorja është vajza e aktorit të famshëm të Hollywoodit Johnny Depp dhe këngëtares e modeles franceze Vanessa Paradis. 2006, ditëlindja e Shiloh Jolie Pitt, vajza e Brad Pitt dhe Angelina Jolie.